Dy autoveturat tip Benz janë përplasur me njëra tjetrën mëngjesin e ditës së diel në rrugën Shkodër-Koplik, segmenti Shtoj Vjetër. Si pasojë e këtij aksidenti, ka mbetur i plagosur rënë njëri nga drejtuesit e mjeteve, i cili është dërguar në spitalin rajonal të Shkodrës. Ai quhet Alfons Boci, mbi 40 vjeç, nga Reçi. Boci ka qenë duke udhëtuar në drejtim të Shkodrës me autoveturën me targa AA-806D, e cila ka përfunduar në krahun e majtë, krahu i kundër i rrugës, dhe ka pushuar mbi një gur. Ndërko autovetura tjetër me targa AA-435BA ka qenë duke ecur në drejtim të Koplikut. Në rrethana të papritura për dy drejtuesit e mjeteve, ka ndodhur edhe përplasja tyre, siç tregojnë edhe filmimet e realizuara në vendin ku ndodhi aksidenti. Goditja që ka pësuar autovetura që drejtohej nga Boci ka qenë mjaft e rëndë sa që ai ka mbetur i bllokuar brenda në makinë, pasi nuk hapeshin dyert. Në këtë kushte është ndërhyrë me mjete zjarfikse, të cilat kanë prerë platformën metalike për të nxjerrë shoferin e plagosur dhe dërguar në spital. Inspektorët e policisë rrugore dhe ekspertët kanë administruar provat në vendin e ngjarjes në funksion të përcaktimit të shkakut të këtij aksidenti. Me gjithë vëzhgimin sistematik të policisë rrugore në superstradën Shkodër-Koplik Hani Hotit, si dhe mjetet sinjalistike që nuk i mungojnë këtij aksi, aksidentet janë të shpeshta në këtë zonë. Kjo më së shumti për shkak të parakalimeve të gabuara dhe mos respektimin e rregullave të qarkullimit nga jo pak drejtues të mjeteve. Nëse zbatohen rregullat nga të gjithë drejtuesit e mjeteve, atëherë nuk ka arsye për aksidente.